Sa kërkojnë Bajram? Një person për të kujdesur për një person. Nuk i kemi hyrë fare të pyesim se sa kërkojnë. Jo, ta them unë. Ta them unë, kam një bashkëvojstimin. Është pa grup, pa njerëj, pas një dhoi njeriu në shtëpi. Po. I shkon dy herë në javë, i jep 300.000 lekë në muaj. Vetëm për dy herë në javë. Dy herë në javë. Llogarite. Kurse një deputet punon 8 muaj, 8 ditë në muaj, merr 3.000.000 lekë. Kurse unë që jam aksidentuar ushtar në krye detyrës, merr 160.000 lekë pension. Kulmi, kulmi, ku jetojmë, ku pretendojmë me të ikim. Çfarë ju kanë thënë Bajram? Sepse kjo është një kërkesë që bëhet prej kohësh në fakt, që të rritet ndihma. Atëherë, unë jam shumë lojal, jam shumë elastik në këtë drejtim. Ka qenë pamundur për diskutuar për shembull për para disa kohësh kur ne kemi patur një zëvendës ministre e cila ka qenë gjithashtu paraplegjike. Të lutem, është fatkeqësia më e madhe për ne. Pse? Nuk duhet ta ezauroj këtë temë. Po pse? Pe është fatkeqësia më e madhe. Është fakt tani se ne kemi pamundur. Është fatkeqësia më e madhe. Taksat tona për të përsosur. Sepse në momentin që ka qenë zëvendës ministër aty, ne kemi patur vetëm regres, jo progres. Është fatkeqësia më e madhe. Unë ja kam thënë në rësy. Po pse pra ka ndodhur regres? Po fatkeqësia më e madhe, kaq po them tani. Çfarë përgjigje keni marrë? Apo nuk keni marrë fare përgjigje? As nuk ka lek, nuk ka buxhet për këtë. Ka, cila është problematika? Kam mendime, aludimet në më të ndryshme. E kuptoj. Pastaj, kështu që edhe tek buxheti, mundësia financiare e shtetit, etj. Por, kam mundësi plot për stimuluar këtë lloj shtresë. Edhe çfarë po bëhet hapi të Bajram edhe të na rimbursojnë të gjitha ilaçet se pasojë sëmundjes dhe infeksiones, dhe infeksioneve. Tani ju as nuk Atëherë, as nuk rimbursoheni për ilaçe sepse një skemë ilaçeve ditë ditës sa vjen e zgjerohet. Atëherë, një paraplegjik merr traumën në momentin e caktuar dhe kalvari i vujtjeve aty fillon. Çfarë do thoni juve? Sepse ai fillojnë problemet e veshkave. Hapja dekopituzit plagëve, që është totalisht vdekje. Nga fillimi i pandemisë, deri më sot kanë vdekur 1.000 paraplegjik në shkallë vendi. Imagjine, pse? Sepse s'kan pas kujdesje, s'kan pas rimbursimet e këtyre ilaçeve ne që i kërkojmë që janë shumë të shtrenjta, pra s'kan pas. Po kur janë hequr nga skema? Nuk kanë qenë asnjëherë. Apo s'kan qenë asnjëherë? S'kan qenë asnjëherë. Jo, Bajram, sa shkon një kosto, do më thënë shumë e sinqert kjo, një kosto e jotja mujore? E jotë, kur flasë, pra, sa shkon një jetesa jota, një minimum e jotje. Për ta kuptuar dhe një erëzit se... Kjo ka lidhje dhe me paketin higjienike. Mesatarisht, po, edhe me paketin. Kjo ka lidhje dhe me paketin higjienike. Kjo paket është një paket mbrojtëme, mbrojtëse që një paraplegjik nuk ka shansë dalë nga dera shtëpis pa këtë lloj pakete. Të tjetër, po. S'ka mundësi të integrohet, s'ka mundësi të shkojë në punë, s'ka mundësi të takohet me një shoqëri, s'ka mundësi të bëjë një jetë. Një jetë. Këtu fillon dhe mbaron. Qartë. Pra, padoj këte që kjo ka një kosto 1.000 deri 1.200 euro në muaj për një para dhe tetraplegjik. 1.000 euro deri në 1.200 euro në muaj. Vetëm paketa higjienike. Vetëm paketa higjienike. Ju e keni kërkuar 300.000 lekë të reja. Ose të indeksohet sa herë ngrihen rrogat. 30.000 lekë të reja. Ndjes. Ose të indeksohet sa herë të ngrihen rrogat. Bugjetore. Bugjetore. Po, sepse janë ca medikamente që ne i blejmë shumë shtret ose i sigurojmë me njerëzit tanë që kemi jashtë shtetit, por kjo nuk do të thotë që gjithmonë ne të shtrim dorën majtas djathas ose të varemi nga të tjerë. Sidomos ata cilët janë vetëm dhe nuk kanë familjar, sepse gjithmonë flasim për ata. Ja, në rastin e mikut të tënd. Po, është paraplegjik, djali i ri është beqar dhe pagon një zonjë që shkon i lan rrobat. Dyrë një javë, imaginoj, ose ato probleme që kryon gjatë javë, dyrë një javë dhe jep 300.000 lekë vjetë. Pra, miku jutë, në këtë rast që është i vetë. Është bashkëvojtësi. Bashkëvojtësi. Po, është paraplegjik. 30.000 ka vetëm personin i cili duhet të shkojë dhe të ndimoj, për dy herë një javë, për të kuptuar kostot. Pra, edhe ai po një lloj si ty, në këto vlera shkon për... 1 milion. Si që jam unë është dhaj. 1 milion lekë. Po flasim për Tiranën, po imagjinoni vetë në për zona rurale se çfarë bëhet. Nuk po jemi fare asaj pjese.